Horoskopi Vjetor 2024 zbuloni se çfarë ju pret. Virgjeresha. Horoskopi Vjetor për vitin 2024 për shenjën e Virgjereshës tregon që edhe pse gjithmonë udhëhiqen nga arsyeja dhe planifikon se analizojnë gjithçka, tani do t'ju duhet të dëgjojnë më pak zërin e zemrës. Do t'i përshtaten me planet, andaj misioni I tyre do duhet që të kërkojnë e ekuilibrin midis arsyes dhe ndjenjave. Virgjereshave nuk u rekomandohet të rrezikojnë paratë e tyre, duke investuar në projekte të dyshimta që premtojnë fitime të shpejta, ka një probabilitet shumë të lartë të mos pritet të realizohen. Udhëtimet do të jenë të dobishme, duke ofruar jo vetëm përvoja të këndshme, por dhe duke përmirësuar gjendjen fizike dhe emocionale. Puna. Mërkuri I fundit retrograd në vitin 2023 filloi në 29 tetor, duke bërë që viti I ri 2024 hyri pak sa më dikrisur, konfuz, me mendime jo dhe aq pozitive dhe me një të ardhme të mirë. Mërkuri retrograd do të bëjë që të mendoni se puna nuk po ju ecën dhe asgjë nuk është organizuar sikur se duhet, por që edhe vetë nuk mund të lidheni me mendimet tuaja. Mungesa e përqendrimit në punë do të jetë problemi juaj kryesor dhe pikërisht do të duhet vetëm të ngadalsoni deri në 19 janar, kur Mërkuri fillon të lëviz përpara dhe të krijojë kushte të cilat të kenë kuptimin dhe organizimin më të mirë të punës. Jupiteri tek dashi nga 20 dhjetori deri në 16 maj do t'ju sjellë mundësi të shkëlqyeshme për zgjidhjen e problemeve të trashëgimisë, por dhe mbikëqyrje të disa projekteve. Planeti Mars tek binjakët nuk është në përkrajet tuajën nga 25 marsi 2024, sepse në fakt do të vërë në sprov durimin tuaj në botën profesionale. Të tjerë do t'ju perceptojnë si një person I parëndësishëm dhe shumë të vrasht. Do të keni konflikte mendimesh të shpeshta me bashkëpunëtorët në periudhën derisa të jetë përfundimi I muajit Mars. Mund që të keni shumë rëndësi dhe do ju thuhet se jeni një ndër shenjat të cilat hyrja e Saturnit tek peshqit me 7 mars më së shumti do të ndikojë, sepse një cikël I tillë do të zgjasë 3 vitet e ardhshme. Saturni tek peshqit do të jetë shumë sfidues, sepse ndërimi I partneriteteve afariste është shumë I sigurt, gjë e cila mund të jetë shumë e vjetër, por patjetër duhet të rënohet për të ndryshuar marrëdhëniet me partneritetet, të cilat janë të rëndësishme në botën profesionale. Hyrja në Jupiter tek demi në 16 maj tregon se në pjesën e dytë të vitit do të keni më shumë gjasa për udhëtime të gjata. Është ky rast I shkëlqyeshëm për arsimimin dhe perfeksionimin në fushën së cilën ju keni dashur të punësoheni. Për shkak të Venerës retrograd, gjatë korikut dhe gushtit do të merë një premtime më përpara të cilat do t'jenë dhe do t'arinë në kohë. Në atë interval kohor duhet që t'jeni shumë të kujdesshëm me investimet, ndërkaq Mërkuri do t'jetë retrograd në gusht dhe shtator, por dhe në dhjetor të vitit 2024, kështu që do t'keni fazat të cilat do t'jetë aftësia e të gjykuarit dhe do t'jetë duke u zvogluar. Shëndeti Për shkak të ndikimit të Marsit nga binjakët, do të rrezoheni dhe do të keni rrezikime të lëndimeve në punë dhe mund të jeni deri diku të ngafet, andaj keni përshtypjen që vazhdimisht diçka do t'ju dhëmbi. Hyrja në vitin e ri me Mërkurin retrograd do të aktivizojë sëmundjet e vjetra, por megjithatë, Saturni tek peshqit në 7 mars tregon se shëndeti do të jetë në vend të parë sepse nga ai moment do të jeni shumë të ndjeshëm. Qëndrimi I tepër ulur mund të përkeqësojë shëndetin dhe këtu asnjë ilaç nuk ka për të suportuar, por një ndryshim I zakonit të jetesës në natyrë, ushqimi I durë dhe refuzimi I zakoneve të dëmshme, të cilat mund të jenë cigaret dhe alkooli. Rekomandohet veçanërisht të kushtoni vëmendje të mjaftueshme kujdesit të trupit tuaj dhe të shkoni më shpesh në masazhe, të cilat do t'ju shlodhin trupin, por dhe mendjen tuaj. Dashuria. Hyrja në vitin e ri me Mërkurin retrograd do t'ju sjellë ndjenja konfuze por dhe mungesë durimi, sepse Marsi te binjakët është në retrograd. Para jush është një vit në të cilin keni shumë gjëra patjetër që do të ndryshohen në marrëdhëniet emocionale. Hyrja e Saturnit tek peshqit në 7 mars do të jetë një test I vërtetë të gjitha virgjëreshat, të cilat janë të martuara apo bashkëtojnë me dikë dhe të cilët do të kenë një marrëdhënie të konsoliduar. Është nevoja për të përballur me faktin se do të ketë shumë gjëra për të cilat do të doni të përfundoni vetë dhe disa do t'i harroni. Sa njerëz të cilët nëse nuk e kanë vendin në jetën tuaj ju do t'i shmangni. Saturni nga peshqit do të vëjë në sprov ndjenjat tuaja në partneritet, andaj ajo marrëdhënie do të jetë edhe më e fortë në një krizë të madhe presioni. Do të aktualizohet një problem I vjetër përsëri dhe do të keni përshtypjen që në marrëdhënien tuaj me partnerin mungojnë romantika apo dhe sfida të reja. Nga krau tjetër, është ky rasti një pjesëmarrje në probleme të përbashkëta, andaj duhet jeni të gatshëm për këtë gjë. Marrëdhëniet që do të dështojë do të ndikohen më shumë nga Saturni tek shenja e peshqeve, andaj me siguri nuk do të zgjasin shumë.
Hyrja e Saturnit tek peshqit do të zgjasë 3 vite, sikurse e tham dhe më parë, dhe do të jetë tërësisht kohë e mjaftueshme që ju dhe partneri të ndryshoni perceptimin për martesën dhe marrëdhëniet ndërmjet njerëzve. Disa virgjëresha do të dëshirojnë të jenë vetëm ose të distancohen nga të tjerët. Një gjë është e sigurt, ajo është liria personale dhe do të jetë shumë e rëndësishme se cili do parim tjetër.